këto tendencat për ta sforcuar, për thënë që kjo, ajo, aktualisht, mënyra, jo, edhe njërë, pse thash, është band politika, po është politika që levis fjetë, që ka po, pra, fatet. Po mirë, kjo band, që ju nuk e quni band, sepse është retorike rëndë, është ajo retorika, fjala, por që është e vërtet që Arbëri e tha që ju përdorni retorik politike. Po pse përdor fatin e mësuesit sot dhe i thot un do të heq nga puna. Po jo, po e leon, këtu janë, jo, këtu po flasim për gjëra shumë më dhaja, po flasim për familje që përmenden me emra, që kontrollojnë ekonominë aty qytetit, që kontrollojnë bizneset aty qytet, që influencojnë, dhe këto janë akuzat që keni bërë ju, që influencojnë votën e njëra anë apo në anën tjetër. Me këto çfarë do bëni? Kjo është ajo që po them. Me këto jeni përballë, lëreni mësuesin. Mësuesi po erdhi me tundës. Do e qoj votën ati ku doj. Do e mbroj u mësusin. Po pa tjetër, po pa tjetër. Do e mbroj unë atë që kërcenohet për ndimin ekonomike. Kush është bandë më? Po qeveria më është bandë, bashkia më se e kërcenohet për 20.000 lekshin. Për t'i marë votën sot. Po këta, këto familjet janë banda apo ja? Ato familjet që po diskutohen atje janë banda apo s'janë? Kriminaliteti. Më thua, janë banda ato familje apo s'janë? Ato familje atje të cilat janë përmendur dhe që i keni përmendur dhe juve, janë apo s'janë banda? Keni rol që duhet bësh në i lajmë që Luciano Boci tha kështu. Banda dhe njërë tjetër, jo, banda... Po flasim për një qytet banda, që është diskutuar shumë në lidhje me këto çështje. Banda më egër, mbaj mend dhe shkruaj, banda më egër, sot, është kjo banda që shfaq fytyrën e vetë kur i rrezikohet pushteti.